Ndjekësian zjerë blof teja. Jo kaqë Photoshop se të kemi në palat dhe të shohim çdo ditë. Teja ish konkurentja edhe pas daljes së saj nga programi, ngelet një nga personazhet më të përfolura. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Së fundmi, ajo foli hapur në lidhje me ndarjen e saj me Beartin dhe me njëherë pas kësaj deklarate u pa në shoqërinë e një djali. Dërsa së fundmi, Teja ndau disa foto në llogarinë e saj në Instagram ku duket super në formë dhe vë në pa belin e saj super të holl. Mirë po me njëherë pas publikimit të tyre, fansat e akuzuan atë se ka përdorur shumë Photoshop. Një nga komentet e mbështeti akuzën e saj në fakt që e njeh Teja nga afër, pasi e ka në pallat dhe ajo nuk duket as pak si në foto. Foto është shumë e bukur, por mos përdor kaq Photoshop, se të kemi edhe në pallat dhe të shohim çdo mëngjes, ka shkruar ndjekësja, ndërsa një tjetër koment shkruan, të ka bloku korseja frymarrjen.